Një rast me frudh dyshohet se është regjistruar pranë spitalit rajonal të Shkodrës, I cili po mbahet nën kujdesin e mjekëve të këtij spitali. Këtë e pohon mjekja pediatre Greta Naraqi, e cila thekson faktin se për rastin e dyshuar pritet përgjigja e analizave për të nxjerrë konkluzionin nëse fëmia është I prekur nga ky virus. Në këtë moment që flasim kena fëmijë shtrum 1 që është me dyshim për frudh, pra që do të thotë klinikisht edhe mund të shkojnë për frudh, por që të të pritet konferma e analizës gjakut e serologjisë. Deri tash nuk e kena akoma. Fëmia për fatin e mirë është në gjendje të mirë. Mjekja Naraqi tregon se spitali po përballet me një fluks të lartë vizitash kryesisht pasdite, duke qenë se qendrat shëndetësore janë të mbyllura dhe të gjithë I drejtohen spitalit. Është rrit edhe numri I shtrimeve dhe edhe numri I paraqitjeve, sidomos në orët e pasdites kur edhe mendoj mjekët e familjes dhe ambulancat nuk funksionojnë. Kryesisht janë të shtrum fëmijët që kanë kaluar gripin në shtëpi dhe që janë me komplikacione dhe për moshat që kanë shenjat e veçanta si mas moshave. Karakteristike kësa radha është sepse tek fëmijët e vegjël në moshat krejt vogla ne na kanë ardhur komplikacionet e gripit me bronkiolite, pra me infeksionet rrugëve respiratore, me vështirësinë frymarrje, me temperaturë të lartë. Dhe aktualisht në terapinë intensive janë 4 fëmijë të tillë, por që mendojnë se duhet me prognozë krejt mirë, duhet të shkojnë mirë, por që janë dhe kanë kaluar një periudhë 3-4 ditore në shtëpi dhe më pas vinë në spital. Karakteristikë tjetër është tek fëmijët mendoj më të rritur, krahas infeksionit respirator janë shfaq edhe probleme gastrointestinale, pra me djava edhe me diare. Naraqi këshillon prindrit që të bëjnë kujdes me fëmijët e tyre, mos t'i ekspozojnë në ambiente ku ka të prekur me virusin e gripit, e po ashtu të eliminojnë sa më shumë dhënien e antibiotikëve. Fëmijët nuk duhet që të marrin në ambiente të mbyllura, nuk duhet që të përdoren antibiotik, unë për këtë kam dhe them sa herë që përfitoj nëpërmjet jush, sepse shifet një farë tendencë të përdorimit pak të ekzagjeruar të antibiotikëve dhe sigurisht që nuk bajnë efekt sepse janë virale. Duhet që t'jepen vetëm atë kur kena komplikacione dhe absolutisht me konfirmimin e mjekut. Ndryshe nga disa reparte të tjera në spitalin e Shkodrës ku fluksi I pacientëve nuk është I lartë, në pediatrinë e këtij spitali situata është krejtësisht ndryshe, ku fluksi I lartë I vizitave, si shkak I situatës gripale, është prezent kudo në për pavionet e këtij reparti.